Po, është në rryma shumë shtrejt në lagjen në Vranjevc, Kodra Trimave, dhe këtë muj na ka ardhë 200 euro. Që i kemë gjanat elementar që është për një familje, kështu që është tepër shtrejt dhe jemi shumë të paknaqshëm. Dhe kërkojmë që urgjent të ndërhyjnë institucionet që janë përkatëse, t'i kontrollojnë edhe matësit edhe t'i ndrojnë se është duke na ardhë rryma shumë shtrejt. A jeni anku për këtë çështje dikun? Jena anku, po deri me tani kurrfarë përgjigje s'kem. E kena kontrollu për s'ka kurgjo, 1000 euro, 700 euro, 500 euro është që ky muj, tash i fundit. 500 euro rrymë, ta rrena, hajdukat. Hanë dhe kanë rrokën dorë, s'ka kurgjo. S'janë të interesuar për popull, për veti, po vjen, sa po mujnë, a për neve kurgjo hiç s'ka. Kush mendoni që është fajtori? A është KEDS-i? Fajtor, jo, nuk o fajtor KEDS-i, po është kryeministri, kryeministri Kurti, po krejt punët e tine, hajnit e tina, ka im lëna, po në jo, të 2000 euro me konë, kanë erë me t'i me t'i vje, po në 200.000 euro. 200.000 kusuror e kemna, kështë krejt, veç kanë erë me ta marrë për orë, është boll për to. Jo, 1.000, nuk në janarit, 1.000 euro. Rrymë, që aty e kom fakturën, jo që me thonë veç fjallë, po që tash në tash shkoj ta bje, 1.000 euro, që e funit që tash është 500 euro. Jo, me kontrollu, se kom kontrollu, po që tash, jo tash, para pak dite, erdhen e këqyrën, por nuk lanë fakturë. E nxorën fakturën e morën me veti, as lanë fakturë, as nuk thanë kurgjo, duhet me kontrollu orën, më thojnë. Thash kontrollon e ora është që aty, orën se ka prej kërkush. As unë vetëm jam aty. Kështu që nuk ka ardhë ma kërkush, por nuk e dim çka është tu bo. Dhe me thonë, një muj ka kalu na faktura s'kemi me pagu. E kur t'i bin, një Zot e din sa kanë me e prun. Do me thonë, a ju kanë Jo, s'kan, jo hiq, s'kan prun faktura, s'kan lënë faktura, s'hiq kurgja. A keni shku me u interesu pse nuk kanë? Jo, se e kam pyet edhe asaj dhe kujshit, do me thonë, nuk kanë lënë faktura së ta dhe kërkush nuk din kurgjo nere. Pas ma mërmenja që mundet me ndryshu ora, si që ajo oro kam prej fillimit, unë që 20 vjet jam që aty, s'mundet me ndryshu ora, që ashtu qysh i kanë qitë, që ashtu edhe i kemi pagu. Orën se prej kërkush, qysh i kanë mundu, i kanë qitë, që ashtu janë, prej fillimit. S'ma mërmenja që mundet dikush diçka me ba. Tash kanë fillu mi qitë edhe rrugëve, mi avjek pi shpijave mi qitë rrugëve, neve na i kanë qitë, janë orat. S'ka kush me prek aty që me qitë me të shtrajtën e me të lirën.